Mirë në vim, do të flasim tani për taksën e banesës, ku për më shumë do të na njohë Drejtoresha e Shoqatës për Autonomi Vendore, zonja Adelina Farrici. Zonja Farrici, përshëndetje nga studio lajmeve MCN. Përshëndetje. Zonja Farrici, ministrja Ibrahimi foli sot për dy nisma ligjore që synojnë rritjen e ndjeshme të taksës së banesës dhe të tokës bujqësore. A keni zhvilluar ju konsulta me ministrinë për këto nisma e para dhe e dyta, a shikoni ju të nevojshme rritjen e këtyre taksave dhe sa do të ndikojnë në buxhetin e bashkive? Realisht, për taksën e pronës është diskutuar gjatë që nga 2018-a që ishte ligji metodologjia e re për rritjen e taksës së pronës, dhe ne kemi qenë në komunikim të vazhdueshëm me drejtorinë e taksës së pronës në Ministrinë e Financës, për faktin e kadastrës fiskale, e cila është një instrument kryesor që çon në realizimin e kësaj takse të pronës. Gjithsesi, ne tani po njemi ose jemi njohur me nismën e re për ndryshimin e ligjit për taksën e pronës, ligji i cili ka të bëjë kryesisht mbi taksimin e kësaj taksës mbi bazën e vlerës së taksës së pronës, vlerës reale, dhe jo mbi referencën. Dhe kjo është një nismë e cila është propozuar dhe akoma ne nuk është se është një draft i cili ka dalë për konsultim ose është përndar tek aktorët e ndryshëm për konsultim. Mendoj që procesi i konsultimit kërkon kohën e vet, merr kohën e vet dhe gjatë këtij procesi të konsultimit patjetër që ne si Shoqatë për Autonomi Vendore e cila përfaqëson bashkitë që është edhe një ndër target grupet kryesore për këtë taks, pasi taksa e pronës është taksa e cila mblidhet nga bashkitë, pa tjetër që do ketë një round të gjatë konsultimesh me të gjitha bashkitë, dhe në momentin që ne do mbledhim të gjitha këto rekomandime, të gjitha rekomandimet do t'i bëhem prezent grupit punës, Ministrisë Financës, në mënyrë që t'japim sugjerimet tona dhe rekomandimet tona. Unë mendoj që e gjithë çështja këtu është tek metodologjia e zgjedhur për përllogaritjen e vlerës së taksës së pronës. Kjo do të jetë gjëja më e rëndësishme dhe më kryesore dhe që besoj do marrë shumë kohë, dhe kjo mendoj që reflektohet dhe tek nisma që sapo u prezantua nga Ministrja e Financës, e cila artikuloi që ky draft ligjor që mendohet të finalizohet deri nga fundi vitit do të implementohet për taksën e ndërtesës në 2026 dhe për taksën e pasurisë në 2028. Kjo do të thotë që do të marrë një kohë të gjatë, pikërisht ajo që sapo tham pak më përpara, për llogaritje saktë dhe metodologjia e saktë dhe qartë, rritja e kapaciteteve në këtë drejtim, dhe gjitha kjo do të çojë pastaj në implementimin e kësaj nisme të re. Po, por ju a e shikoni të nevojshme rritjen e kësaj takse? Realisht mendoj që është pozitive si nismë që taksa e pronës të përllogaritet mbi bazën e vlerës reale. E vetëmja gjë është që duhet të ketë shumë kujdes këtu në kategorizimin e pronave, pasi do kemi kategori të ndryshme të pronave, dhe gjithsesi kjo do të varet edhe se si do të jetë tregu i çmimit të pronave, pra nuk mund të qëndrojmë me çmimet e referencës. Mendoj që është më mirë taksa të kalkulohet ose të përllogaritet mbi bazën e vlerës reale të pronës. Kuptoj. Ndërkaq, a qëndron problemi te vlera e ulët e këtyre taksave apo tek mosmbledhja e saj? Si paraqitet situata veçanërisht në bashkitë e rrethëve, a mblidhen këto taksa? Aktualisht ne nuk jemi aq optimist për taksën e pronës, pavarësisht se taksa e pronës ka qenë një ndër taksat ose një ndër të ardhurat më të konsiderueshme për pushtetin lokal, dhe kemi një rritje vit pas viti të kësaj takse, pra të shumës mbledhur nga taksa e pronës, por ne nuk jemi në pritshmërit që parashikoheshin në momentin e ndryshimit ligjor ose e ligjit të ri për taksë dhe metodologjisë re për llogaritjen e taksës pronës. Pra ne jemi ke 60-65% i pritshmërive, dhe kjo pa tjetër të regon që ne nuk kemi qenë eficient në mbledhin e kësaj takse, dhe unë mendoj që janë disa shkaqe për këtë. Një nga shkaqet kryesore mendoj që është mungesa e një kadastre fiskale e cila do të çonte në ndoshta në optimizimin e mbledhjes së kësaj takse.
Paralelisht, u mendoj që çalon pak edhe mirë menaxhimi nga ana e pushtetit lokal dhe domethënë kapacitetet në vetë pushtetin lokal, por duhet kemi parasysh edhe një faktor tjetër, i cili besoj do vi duke u përmirësuar, është kultura e mospagesës nga individët e ndryshëm për taksën e pronës, sidomos në zonat rurale tek taksa bujqësore. Por gjithsesi ne mendojmë që në këtë fash, në këtë taks, peshën më të madhe e zë taksa e ndërtesës. Pra rreth 70% është taksa e ndërtesës, 10% që është taksa e tokës bujqësore dhe pastaj kemi taksën e trualit dhe taksën e transaksionit, se të gjitha këto futen tek taksa e pronës. Në DNA-n tuaj, cila është praktika e vendeve europiane në lidhje me mbledhjen pra të taksës së banesës? A është ajo sipas vlerës së tregut apo sipas një çmimi reference? Realisht, unë nuk mund të flas me saktësi plot për gjitha vendet këtu, por janë shumë vende që për llogaritet në bazë të vlerës reale të pronës. Për shembull, ne kemi dhe vendet e rajonit, Serbia, Kosova, e llogarisin me vlerën reale të pronës, Gjermania, Italia, por nuk mund të flas, mund të ketë edhe vende, ndoshta, nuk mund të them që kam bërë një studim të mirëfillt në këtë drejtim, mund të ketë edhe vende që mund të përllogaritet me çmimin e referencës. Kuptoj. Ndërkohë, sa pritet që të rëndoj kjo taksë në xhepat e qytetarëve? Edhe në këtë pjesë nuk mund të themi, pasi ne nuk dim formulën mbi cilën do të përllogaritet kjo taksë prone. Pra thjesht është thënë nisma që nuk është thënë që do të përdoret e njëjta metodologji, por me mbi bazën e vlerës së pronës, pra mund kemi edhe ndryshime në metodologjinë për llogaritjes së pronës, pra nuk mund themi aktualisht se sa do ndikoj kjo, do të jetë në rritje, do të jetë në të njëjtin nivel, por mendoj që patjetër që do të jetë në rritje. E dyta, ne nuk mund të parashikojmë se bëhet fjalë për implementim në 2026, ne nuk mund parashikojmë pavarësisht se kemi pas një trend rritje të pronave, të çmimit të pronave në vendin tonë, ne nuk dim dhe nuk mund parashikojmë nëse ky trend do të vazhdojë në rritje, do të qëndrojë në këtë nivel apo do kemi ulje të çmimit të pronave. Pra janë shumë elementë që ndikojnë që realisht të gjithë këto element pastaj do ndikojnë në përllogaritjen e vlerës së kësaj takse, e cila do të çojë në rritje ndoshta të kësaj vlere, mund të çojë në të njëjtin nivel, në të njëjtën masë, po unë mendoj që do të kemi një farë rritje të kësaj vlere. Pra kur themi në rritje, nëse do të jetë pra taksa në rritje, nga ana tjetër predispozohet që të kemi edhe një thithje sa më të madhe të ardhurash në buxhetin e bashkisë apo jo? Pa tjetër, kjo do ndikoj pa tjetër në xhepin e individve të cilët e kanë këtë pronë, po paralelisht mendoj që do vazhdoj përsëri tjetë kjo ndarja kur ketë dy prona, të ketë për llogaritja tjetë ndryshme, pra besoj se pra duhet shikojmë pak metodologjin, do ndryshoj metodologjia, apo nuk do të ndryshoj metodologjia, por normal që në momentin që llogaritet mbi vlerën reale, mendoj që do të ketë një rritje të financave vendore në përsa i përket kësaj takse, pra të ardhura vendore nga taksa e pronës, pa tjetër që kjo do t'i fuqizon të financat vendore, por unë mendoj më shumë duhet jetë vëmendja tek eficienca dhe efektiviteti i mbledhjes së kësaj takse dhe të rritja kapaciteteve. Paralelisht pra me këto ndryshime të reja ligjore, ne duhet të shoqërojm të periudhë tranzicioni nga momenti i miratimit të ndryshimeve të reja ligjore deri në momentin e implementimit. Kjo periudhë duhet të shoqërohet me një intensitet të madh bashkëpunimi qeveri qendrore e qeveri lokale, pasi do të kemi kalkulimi nga qeveria qendrore dhe mbledhja do të jetë nga qeverisja lokale, dhe duhet të shoqërohet edhe me rritjen e kapaciteteve të burimeve njerëzore, si në nivel lokal ashtu edhe në nivel qendror. Kuptoj. Ndërkaq, ka pasur disa rekomandime nga ndërkombëtarët sa i takon procesit të decentralizimit të pushtetit vendor dhe efikasitetit të përdorimit të fondeve. Sa janë zbatuar ato nga bashkitë? Decentralizimi është një procesi cili nuk mund të themi që përfundon. Decentralizimi është një proces shumë i mirë, pasi e çon pushtetin më pranë qytetarëve, i çon shërbimet më pranë qytetarëve,
dhe realisht pushteti lokal në këtë proces dhe politikat qendrore në këtë proces janë ndihmuar dhe janë asistuar nga donatorët e ndryshëm ndërkombëtar dhe paralelisht me këtë donatorët patjetër që japin dhe rekomandimet e tyre për sa i përket ecurisë së procesit të decentralizimit, e cila parashikohet edhe në strategjinë e re të decentralizimit, strategjinë 2023-2030, që parashikon që procesi decentralizimit të vazhdoj, por ne gjatë kësaj periude është evidentuar që decentralizimi nuk ka qenë shumë funksional në të gjitha bashkitë. Pra, për këtë arsye është hedhë ideja e decentralizimit asimetrik edhe nga ne si shoqatë për autonomi vendore, e cila do të thotë që nuk është e thënë që të ndiqet kjo metodë decentralizimit unik të një funksioni, por atë funksion ta marrin vetëm ato bashkitë të cilët janë të përgatitura për ofrimin e këtij shërbimi ose këtij funksioni, dhe bashkitë të tjera në momentin që do të jenë gati për ofrimin e këtij shërbimi, patjetër që mund të kalojnë në një kohë të më vonë. Pra, duhet të bëhet në varësi të sa gatishmëri dhe sa e aftë është bashkia për të përballuar një funksion të ri. Mendoj që një element tjetër është që paralelisht me kalimin me decentralizimin që do të thotë kalimin një funksioni ose një shërbimi pranë qeverisës lokale, ne duhet kemi këtë funksion të shoqëruar me një standard minimal kombëtar, i kostuar dhe të kalojnë financat përkatëse të paktën për standardin minimal dhe pra që është e për llogaritur. Kjo nuk është se ka ekzistuar më përpara, gjithmonë ka kaluar funksioni dhe kanë kaluar financat e atij funksioni, ajt sa që ishin në nivel qendror, kalojnë në nivel lokal, por ne në momentin që kalojnë në nivel lokal mund të vendosin standarde të reja dhe në momentin që vendos standarde të reja, patjetër standardi i ri ka koston e rritje. Kështu që paralelisht duhet të shoqërohet edhe me burimin financiar të nevojshëm. Pra këto janë dy elementet e evidentuara, madje ne kemi kërkuar që duhet konsolidimi i këtij decentralizimi dhe më vonë të kemi decentralizim të funksioneve të reja. Pasi që tjetë efektiv, cili është misioni i kësaj? Misioni është që shërbimi të kryhet me një standard më të mirë. Të jetë jo vetëm më pranë qytetarëve, po edhe me standard më të mirë. Nuk mendoj që nuk është arritur, në fakt janë shumë shërbime të cilët janë kaluar nivelit lokal dhe janë të përmirësuara në krahasim me këto shërbime kur ofroheshin në nivel qendror. Dhe Farrici, falenderoj për bisedën dhe aturoj punë të mbarë. Faleminderit ju.